drejtuesit e autoritetit portuar të Durrësit kanë pritur një takim njohje dhe pune, një grup të madh përfaqësuesish të kompanive dhe bizneseve italiane. Në takimin organizuar, miq italian janë njohur me zhvillimet dhe punën që bëhet në portin e Durrësit, si dhe perspektivën e këtij porti dhe investimet që pritet të kryhen në të. Kreu i autoritetit portuar të Durrësit Artjan Qirici tha se porti i Durrësit është para sfidave të vështira, sepse këtë vit pritet të bëhet edhe thellimi i portit të Durrësit. Jemi duke prezantuar gjithë projektet tona, gjendën aktuale të projekteve që ne kemi, të atyre të cilët ne kemi në projekte vitit 18 për të implementuar dhe gati për të tenderuar, sikurse është projekti i thellimit, cilin dije zoti Gjiknori e përmendi si një projekt shumë i rëndësishëm të portit për vitin 2018 dhe për gjithë subjektet që operojnë në port. Dhe gjithashtu ne po japim edhe një përshkrim të detajuar të gjithë mundësirave, hapësirave që kemi, territoreve apo dhe të fushave ku ne mund të koordinojmë dhe të operojmë me subjektet cilat kanë shfaqur historikisht për tani me këtë takim interes jo vetëm për vendin tonë, por më veçantë fokusuar te porti i Durrësit. Përfaqësuesit e kompanive italiane gjatë bisedave me drejtorin Qirici kanë kërkuar më shumë të dhëna veçanërisht për mundësinë e pjesëmarrjes së tyre në realizimin e projekteve. Më pas ata kanë vizituar terminalin perëndimor, si janë dalur në terminalin e tragjeteve.